Mirëriktheh në studio Portfolio Pak për kujdesin ndaj syve, siç e tham, ka faktorë të ndryshëm që po na bëjnë që të dëmtojmë sytë. Ditët e sotme kemi të ftuar Ada Mardeda okuliste dhe Altea Noka modele në studio, me të cilat do zhvillojmë këtë bisedë. Mirë se erdhët të dyja. Faleminderit që jeni këtu sot. Kënaqësi që jeni bashkë në Trokit, ndërkohë për Aldën toja pak të shkuara, por në sakrificë bukur që edhe pak me grip na ke ardhur. Të shkuara, faleminderit edhe Altea që je në studio. Altea është marrë shumë e vetëm, do flasim pa për syta, po, do vendosë disa lentër. Ne gjithë mendjen e kishim tek lentër, do më falësh doktoreshën se nisi pak nga lentër, që duke që janë trend, Altea, vazhdojnë të jenë trend. Po, po, lentët tani kanë filluar të vinë gjitha gocat, por ato janë dhe pak të rrezikshme për sytë, por gjithësi janë shumë të bukura edhe... Kur ke përdorë ti për herë të parë për shembull? Se mos të rrezikoj. Unë i vej shumë rrallë në fakt. I vej, kam një vit që i vej, por shumë vetëm për ndonjë rast, domethënë, ose i vej gjatë televizive, për dalje televizive ose për photoshooting. Por gjatë jetës përditshme nuk është se i përdor, sepse edhe nuk janë të mira për sytë. Plus që edhe janë të lodhshme për syrin, duhet mbajtur vetëm pak orë, sepse nuk bëjnë mirë. Normalisht. A da, cilat janë disa nga vestet e tjera të përditshme të cilat na bëjnë që ti dëmtojmë sytë? Ndoshta pa e vënë re, pa e ditur, përveç telefonit që e dim tashmë. Po, telefoni që është... Me që e kishim tek lentër, tri pak tek lentër. Okej, qëndrojmë edhe tek lentër. Me që është... Vati me ka bërë rrugë, sot është mira 4 që bie, mos u shqetësoni. Ka një syrë që mos lobisti fare. Merre! Do ta marrim patjetër. Qëndrojmë tek lentër. Ja me një vat. E përdor shpesh ta, por her pas here ndje pak sikletë, ndonjë kështu duhet të jemi kujdesshëm. Po, patjetër që duhet të jemi shumë kujdesshëm, sepse lentet e kontaktit kanë dhe një gjë, fakti që jep ngjyrë. Ajo që jep ngjyrë është pikërisht përmbajtje që ka titanium, ka hekur, ka klor, që janë shumë të rrezikshme për rindin e syrit. Dhe shkakton inflamacione, konjunktivite, mund shkaktojë deri keratite që janë infeksione shumë të rënda të syrit. Kështu që duhet kemi shumë kujdes kur i vëmë. Është një boom i momentit, doktoresh, apo lentet kanë qenë gjithmonë në mod, tani gocat më së shumti i duan. Ka qenë gjithmonë në mod, por le të themi që gjithmonë e influencohemi shumë nga ajo që shkojmë televizor. Nga modelet, nga syt, pastaj përgjithsisht gjithve na pëlqen syt me ngjyrë. Jo, vërtetë. Sepse duke kur kemi blu na pëlqen të bëjmë kafë. Kafë. Të bëjmë jeshil. Si gjithmonë kur ke lokët e drejta do ka çurel. Kështu që o cilat janë disa këshillat që ne duhet kemi parasysh ku përdorim lentë, qoftë edhe për qef, për disa fotografia apo dalje. Kryesori është që duhet kemi një higjienë maksimale, qoftë kur i vendosim, qoftë kur i heqim. Sepse nuk, domethënë duhet të lënduar dhe të thajë në mënyrë perfekte, qoftë në momentin e parë që do ta vendosim edhe kur do ta heqim. Duhet i lëmë në solucionet përkatëse. Nuk duhet kur t'i mbajmë gjithë ditën, duhet i mbajmë 6 deri në 8 orë maksimumi. Nuk duhet të flejmë kur me lentë e vënë. Ta, kjo është po shumë rëndësishme. Nuk duhet të flejmë. Disa njerëz flejnë me lentë. Po, nuk duhet sepse syri bëhet shumë i ndjeshëm ndaj dritës dhe dëmtohet. Gjithashtu nuk duhet të bëjmë kur as dush me lentë, nuk duhet lajmi as në pishina, absolutisht as në det. Ka njerëz që edhe në pishinë e det mbajnë lentë. Po, nuk e di ti. Nuk duhet kurseci, nëse pavarësisht se më thua që përdoren ato syze që janë të përshtatshme për të notuar, kurseci nuk duhet bërë, domethënë ose dhe kur i përdor, pastaj do t'i heqësh dhe do t'i hedhësh sepse nuk mund t'i përdorësh. Po na lër të t'i bëjmë një gocave. Nuk i bëj shumë. Përveç atyre është se nuk duhet përdorësh lentet e shokut. Thuash që hajtë se po marr. Oh, patjetër. Ati aty kontrollon brendet e lenteve përpara se ti vendosësh, për shembull, nëse një palë ti e di që po vin nga Kina e zëm, edhe janë një brend kinez, se përgjithsisht to produktet kineze edhe përçmohen pak. Ka rëndësi brendi për ty? Po, ka shumë rëndësi, duhet gjesh markën më cilësore që të vësh në sy, sepse ato kinezet nuk janë të mira normalisht. Duhet të thonë që po, duhet të interesohesh mirë për markën para se ti blesh, sepse mund të dëmtoj syrin, kanë probleme serioze, nuk është se thjesht mendon. Ti blen në farmaci apo përgjithsisht i? Po, i blen në farmaci. Ndonjëherë dhe i proces online, por shumë së kohës në farmaci. A do të rëndësish më shi takim me një okulist, me një optik të rëndësishme siç je edhe ti, që ka histori suksesi dhe të mos bëjmë këto blerje online që thot Sara, nga produktet që na vijnë nga vende që s'ia dim origjinën, apo thjesht te dyqani poshtë shtëpisë. Po, atëherë më rëndësishme është gjithmonë të bëhet një vizitë tek okulisti. E rëndësishme është një herë në vit, por në varësi të problemit. Çfarë duhet zbulojmë aty? Le të themi përpara se vim dhe të përdorim një palë lente. Cilat janë pyetjet e duhura që unë duhet vite të bëj një okulisti sepse nuk e kam iden. Sa të dëmton mbajtja e lentes? Okej. Sa kohë duhet ta mbaj lentën? A më dëmton syrin, domethënë përmbajtja që mund të ketë lentja vet? Si duhet ta pastroj?
sa ko duhet ta mbaj, si duhet ta mbaj, duhet ta hesh kur fle gjum për shkakun sepse edhe ti the që ka shumë njerëz që flen me lente, vë. Flasim pak për kozgjatjen e lenteve sepse disa kanë që mund ti një afat prej 3 muajve, ka lente ditore, ka lente muajore dhe 3 muajore. Por sidoqoftë lendja nuk duhet mbajtur më shumë se 6 deri në 8 orë gjatë ditës. Shqetësim profesional për ty dhe kolegët e tua për lentët që nuk merren tek një okulist apo te një dyqan optik, por në realisht po apo dyqane estetike. Realisht po, sepse asnjëherë domethënë nuk mund të garantosh cilësinë kur e merr në dyqane të çfarë doshme. Po në farmaci apo është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë sepse gjithmonë duhet ta kesh një takim me okulistin që të dish dhe gjendjen e syrit sepse mund të kesh një infeksion ose një inflamacion të syrit që ti ndoshta nuk je shumë koshiente sepse ja lë hësës kam gjë dhe do kaloj, por vendosja e lentes pastaj dëmton më keq. Dhe më shumë. Kam pasur problem me syçkat e tua? Jo, deri tani për fat. Jo, unë nuk kam pasur probleme, por më bezdisin. Nëse i mbaj më shumë orë siç duhet, janë bën të bezdishme, por unë siç e thash, i vendos shumë rrallë. Kjo është ngjyra që ti ke përdorur apo ke guxuar dhe me ngjyra të tjera? Sesh më shon ndonjëherë ekstreme, ndonjë çështje që vjen pak të kuqerrën ta. Jo, jo, Leila. Kam, kjo është maksimumi. Kam përdorur që janë më pak të dukshme zakonisht. Këto janë më të dukshme që kam përdorur ndonjëherë. Sa uriti në Instagram? Po, kalojmë, se në një shtë opcioni, your activity, që në një shtë arre. Në kaloj pak të Instagrami. Nuk është se di sa orë fix, por futem gjatë ditës. Exagero. Dhe i diku, më të exagerohet, dhe më thënë, si gjithë. Veset e përgjithshme që nga dëmtojnë sytë për vetë të lenteve? Celularit? Nga lentja tabletet, dikimin. Qëndrimi gjatë në kompjuter, sepse ajo ngjyra blu, që rrezet blu që emetojnë të gjithë ekranet teknologjike, qoftë kompjuteri, iPadet, tabletet, telefoni, ndikojnë përkeq domethënë në pjesën e syrit, sepse të dëmtojnë lindin okular dhe që mund të çojë deri në degeneracionet të makulës dhe humbje të shikimit qendror. Ka një shtim vizitash në ambientet tuaja për shkak të raportit të frikshëm që ne kemi tani me celularët, me kompjuterin? Po. Po, sidomos ata që punojnë me orë të zgjatura në kompjuter, sepse i detyron puna. Cilat mosha përgjithsisht? Përgjithsisht, për shembull, moshat adoleshente vijnë nga Instagrami, nga Facebooku, nga përdorimi të zgjaturit telefonit. A është thënë të jetë e trashëguar një sëmundje syve apo fakti që do mbajmë syze njësoj si prindrit tan, për shembull, apo gjyshrit, apo për shkak të një sëmundje të caktuar, e cila rrjedh në gjak apo edhe mund ta zhvillojmë ne vet? Jo, për shkak të këtyre. Atëherë asgjë nuk është e prerë me fik. Gjithmonë ekziston faktori trashëgimisë. Qoftë, domethënë, nëse dikush në familje ka pasur syze, në 90% të rasteve normalisht edhe trashëgohet. Por nuk është e thënë, domethënë që nuk kemi një gjë të prerë me thik, përgjithsisht në mjeksi, asgjë nuk është. Po sepse disa thonë, më se unë nuk kam asnjë në familje me syze, kështu që s'ka të gjë sepse po eksagjeroj pak. Nuk është e thënë sepse sot nuk janë të njëjta, le të themi, kushte apo çdo gjë siç ka qenë më përpara. Sot është shtuar më tepër teknologjia, gjë që prindrit tan apo gjyshrit tan nuk e kanë pasur këtë raport që ne kemi me telefonin apo kompjuterin. Ka disa sugjerime profesionale dhe vetëm për shembull që ne mund të na e bëjnë të na lehtësojnë problemin e shikimit, për shembull ulja e dritës në celular, kur kemi lotime, shpëlarja e syrit. Ka disa gjëra esenciale që ne mund t'i bëjmë vetëm në shtëpi. Atëherë e rëndësishme është pikë së pari gjatë orëve të zgjatura që ekrani i kompjuterit jetë gjithmonë i pastër. Kjo sepse nuk na stërmundon syrin për të parë. Kryesisht duhet që ngjyrat e sfondit të jenë ato ngjyrat gri, sepse e bardha apo ngjyrat e çelta të sforcojnë syrin. Një e bardhë kështu dominuese është problem. Është po, sepse të sforcon së tepërmi syrin. Duhet që kryesisht distanca e ekranit të mos jetë shumë afër, më kupton? Zakonisht këshillohet që të jetë sa krahu jon distanca nga kompjuteri personi tek ekrani, po. Gjithmonë duhet. Interesante kjo. Të ta masim shtë tjetër. Pse jo? Gjithmonë duhet që, domethënë, ekranin e kompjuterit ta mbash pak më sipër se ç'ke qendrën e shikimit, domethënë syt, sepse që të mos rish gjithkohës duke ulur kokën për të parë në ekran, duhet që të bësh pushime. Çdo një orë. Është e vërtetë që personat që i kanë syt ngjyrë të çelur emali, për shembull, i ka syt në mënyrë natyrale, ka gri në jeshile, janë shumë të ndjeshëm. Po, sepse janë më të ndjeshëm ndaj dritës. Sesa janë më të ndjeshëm, po, janë më të ndjeshëm ndaj dritës dhe normalisht je pak më tepër, le të themi, bezdisje nga ngjyrat që nga drita që emeton kompjuteri. E rëndësishme është që të ndriçimi i kompjuterit, siç thënë, siç tha, domethënë duhet që të rregullohet në varësi të dritës që ka dhe orës. Edhe orës. Po, por edhe orës së ditës, sepse nuk mund të lësh të njëjtën
drit ekrani në dark me paradites. Altea, ke probleme me sytë dhe do duhet të mbash syze. O babo të prishet karriera një modeles ngjit me syze, do të bësh ndërhyrje sepse doktoresha tani ka ikur koha ku vetëm syzet janë zgjidhja. Sot janë trend. Sot janë trend. Ka shumë që vinë dhe thonë thjesht unë duhet vë syze. Për trend. Tek ty si është dëshira, mund pengoni syzet? Nuk I kam shumë qef në fakt syzet, por në që dhe ishte shumë nevojshme. Edhe për ndërhyrje jo, sepse duke të frikshme. Po do I vendosja syze, ndoshta do gjeja në një palë syze që në më pëlqenin, nuk e di, ose do vendosja... Që nuk u bje skeleti shumë në sy, se në goca të kemi të zahë. Ja, në disa modele syze të cilat janë shumë fashion, shumë minë, këshu që shumë I ca vindhe I marrin thjesht për qef, për posë faktit që shërbejnë edhe për mbrojtjen taj kompjuteri. Cilat janë disa nga kushtet që duhet plëcoj një person për të bërë pjesë e një ndërhyrje, për të futur? Dhe të bëja të lazer, goditja me lazer, se që janë disa ndërhyrje të tjera. Êshtë kryesore për miopin, goditja me lazer, por duhet që në tre vizitat një pas njësh me numrit mos ketë levizur, duhet që të ketë kaluar një farmoshe, që trupit ketë arritur pjekurin maksimale. Okej, 9-18 vjetë që të më thë nuk bëhet fjallë? Jo, pos mos është 25 vjeqare. Ne nuk e di sa dakordi me mua që nuk kemi ndonjë kujdes maksimal ndaj syve ende në Shqipëri, por kur lotojnë, kur kemi ndonjë kështu edhe vegime, themi, ah, diçka kam në syrin, duhet të shkosh të drejtosh shtemi okulist. Është vërtet si çdo gjë besoj. Si çdo gjë në Shqipëri, domethënë neve nuk e kemi atë, le të themi, kulturë që të kujdesemi për veten. Shkojmë gjithmonë kur kemi shqetësime të cilat janë realisht të rënda. Mesazhet që na jep syri që ne duhet të realisht të drejtohemi lotimi, djegja, skuqja, e syrit, kruarjet, edhe puna e zgjatur në kompjuter. Sepse duhet kemi dhe një parasysh diçka që gjithmonë duhet le të themi ti pulisim sa më shumë syt, sepse bën lubrifikimin e syrit, sepse ekrani I kompjuterit ta thon shumë syrit. Në me që jemi tek lubrifikimi I syrit, a mund të marri secili prej nesh pa asnjë lloj rekomandimi lotë artificial? Patjetër, lotja artificiale është nuk ka as konservant, nuk ka asgjë, domethënë që dëmton. Mund ta përdorësh çdo ditë, sepse thjesht e lubrifikon syrin nga gjithë ato dritat të cilët e fajnë realisht. Ata përdorin, unë miqtë e mi që përdorin lotin artificial për këtë arsye. Po sepse të fan shumë syrin. A rindot apo gazra që janë në ajër përgjithsisht kanë të bëjnë me dëmtimin e sipërfaqes së syrit apo shkaktojnë kruarje? Shkaktojnë kruarje, mund të jetë shkaktojnë reaksione alergjike, çdo që varet është individuale. Sa I ndjeshëm je. Altea, do të ngacmoj pak prapë në lidhje me të bukur me estetikën. Syzet, për të bërë një foto, dua një par syze tani, pasaj syze tjetër, shmimi syzeve, se po marrë ato që janë 500 lek, 10.000 lek, nuk po marrë syze të shtrejnëta okuliste. E keme marak të përzjedhër syze profesionale, edhe për set, po edhe për përdiqë shmërit të ndë? Êshtë vështirë, sepse duhet gjesh formën që të përshtatet, duhet... Ka shumë gjëra, do më thëmë me veshje, në da pështasë, është syzet. Ne këtë gjëndo një, merë dhe syzet pak të lira që nuk kanë cilësi, po thua, mëse për je foto e dua, është këndikimi Instagram, të vinerve sociale? Po, qofse ka syzet, më thëmë që janë shumë bukra dhe nuk do më thëmë që t'jenë të shtrejnëta. Nuk është e kam shumë problem, syzet e bukra për foto, pastaj për jetën e përditshme është mirë të jenë cilësore, nuk I përdor ato. Ata pse po e ngacmoj, sepse në Tiranë ke tregje pa fund që të ofrojnë syzet e 500 lek minimumi, po çfarë dëmi bëjmë në syrit? Një dëm të tmerrshëm, sepse syri bëhet shumë I ndjeshëm ndaj dritës dhe nuk ka mbrojtje, sepse xhamat atyre syzeve nuk janë xhama që sigurojnë mbrojtje ndaj rrezeve ultraviolet, që është gjëja që na dëmton më së tepërmi syrin. Për studentit që janë në shkolla, unë pajmënd që për para disa viteve, të pak të në shkollën time ishte në mas konjuktiviti, që jepte shumë kruarje, jepte shumë lotim, një këshill për ata që janë në një ambient që kanë kontakt me të tjerët dhe vuaj nga simptomat ndryshme të një sëmundje, apo të dhjo të sylve. Përsa I përket gjithmonë do më dhe një vizit, tek një okulist, por jo, letemi tek një okulist I besueshëm, jo çfarëdo, sepse jo të gjithë optikat, apo jo të gjithë, do më thënë, sepse është në shumicën e rasteve optika quhen dhe thjesht dyqan syzesh. Dyqan syzesh, po. Dhe nuk e ka atë garanci, pikërisht, nuk e jep atë garanci si që mund t'japin disa optika serioze, sepse janë shtuar edhe në masë optikat aktualisht. Një vizit tek një okulist serios, një okulist I cili realisht do të merret me ty, pavarësisht faktit që të nxjerrë ty patjetër me një numër dhe të blesh
Suzan. Ju jeni goca, e jeni të mirat e botës, simpatike, kuroni maksimum, po sa dëmtoni veten kur vendosni një çerpik, disa çerpik, një make-up të rënduar. Gjithë sa e çerpikëve ne goca të dim se sa kemi çerpikët. Altea, ti je pak manjake në kuptimin e mirë të fjalës për të pasur produktet më të mira afër syrit, e tepron ndonjëherë apo zon ndonjëherë. Jo gjithmonë zgjidh produktet më cilësore që të vijnë në fytyrë sepse nëse do blejmë produkte jo cilësore do na shkaktojë shumë probleme në fytyrë edhe tek make-upi dhe te çerpikët. Nuk është mirë vendosim çerpik extension asnjëherë sepse ato të fusin çerpikun tënd. Kështu që më e mira është të vendosësh me ngjitje që janë për një ditë kur bën një make-up profesional. Ke gabuar ndonjëherë, ke bërë ndonjë kështu? Jo, me nuk kam vënë asnjëherë çerpik falso extension. Me ngjitje që janë thjesht për një ditë kam vendosur, po dha ato vetëm kur bëj make-up profesional, nuk i vendos në edhe përditshme. Problem shumë a do? Realisht po. Sepse vajza tha Altava që është problem ngjitja. Kurse unë do them që është problem tharja e syrit. Sepse çerpiku që është shumë i gjatë dhe jep më tepër rrymë ajri në sy që shkakton tharjen e sipërfaqes së syrit. Dhe kur sipërfaqja e syrit tharet, jep ato irritimet, kruarjen, skuqen, dhe atë ndjesinë e diskomfortit. Unë e pata ditën e parë që kam vendosur çerpikët. Po e pata për shkak se isha alergjike ndaj ngjitjes dhe nuk e dija. Kjo është problem tjetër. Dhe nuk e dija. Sepse ndodh shpeshherë që ndodh shpeshherë që në optik mund të vinë vajzat të cilat janë gjithkohës me një lotim, intja apo skuqje të syrit, gjë që thotë që i ka ardhur pasi ka ndruar një nga produktet e make-upit. Gjë që është akoma dhe më po, atëherë e rëndësishme është që nëse zë karar le të themi me një produkt make-upi, të qëndrosh aty të mos e ndryshosh, sepse nuk e di 100% se çfarë mund të të bëj alergji tek ai rimel që përdor, tek ai laps që përdor. Asnjëherë nuk është të këshillosh. Lapsi është pjesa e brendshme e syrit. Lapsi sidomos që janë drund prej druri ndonjëherë dhe u del një spicë që fillon të gricin. Po të gricin, po përpos atyre kanë dhe shumë përmbajtje të hekur, kobalt, nikel të cilët shkaktojnë le të themi dëmtime të pjesës së syrit. Kështu që është kur nuk është lapsi jot personal. Pikërisht, ajo as që bëhet lap, domethënë, gjithmonë këshillohet që dhe kur shkohet në make-up të merren të paktën gjërat e tua personale, sepse janë gjëra që i ke përdorur vetëm ti dhe nuk transmeton, nuk merr diçka nga dikush tjetër, sepse siç tha për syzet 500 lekësh janë dhe lapsat, rimelat 500 lekësh, 1000 lekësh. Që janë masiv. Aq më tepër që po na ngrohet koha, ka filluar edhe të gjithë na shijon ai timi i përditshëm me syze ultraviolet, më the xhami ka rëndësi detaje esenciale. Po ka shumë rëndësi xhami që të jetë sa më cilësor, që të siguroj një mbrojtje maksimale, të ketë filtrat maksimal mbrojtës ndaj rrezeve UVB dhe UVA, rrezeve ultraviolet. Gjë të cilën ta sigurojmë vetëm një pal syze cilësore, pavarësisht se edhe në optik mi të gjitha, se unë shoh gjithmonë njerëz që bëjnë pazar të thjesht për syze normale. Mua për shkak të syze të thjeshta më zë direkt koka duke rishë. Edhe gjë që ndodh edhe mua. Ose më zë direkt koka, më merr më më zë koka. Marrësh më të. Po, sepse nuk të sigurojnë atë mbrojtje që ti ke nevojë, syri bëhet më i ndjeshëm dhe shkaktojnë gjithë ato problemet e tjera që tha. Janë modelet, vajzat e bukura, kolegët e tua të kujdesshme për syrin, për gjithçka që ka lidhje me to? Jo të gjitha janë të kujdesshme në fakt. Por që shumë gabim mos jesh i kujdesshëm për produktet që përdor, se e mendojnë që dhe ato të lirat janë një lloj si ato që janë cilësore, po nuk është kështu. Por shumica e gocave ka filluar kujdesen tani, po kam parë edhe goca që nuk është se kanë me kujdes. Ti make-upi një gjatë gjithkohës me make-up apo thjesht në ato momente që të duhet për punë? Jam kurioz, një ujë saponi apo kaq e bukur? Jetës përditshme përdor shumë pak make-up. Ç'është kjo pyetje sigurisht është kaq e bukur. Shumë pak make-up përdor jetës përditshme, po në fundjavë lyem pak më shumë. Ose kur kam diçka në televizion, një photoshooting, normalisht duhet lyem, sepse kështu e kërkon dhe puna, pastaj varet edhe nga photoshooting, ka nga ato që janë me pak make-up, varet çfarë kërkohet, domethënë. Po meshkujt kanë filluar ta shohin me rëndësi një konsultë te okulisti tek vizitat mjekësore, nuk janë më ata fanatikët se do të nkaloj, edhe meshkujt po ashtu janë bërë tani klientë të rregullt. Po, janë mjaft, domethënë janë shumë meshkuj të cilët vijnë kryesisht ata që punojnë me orë të zgjatura në kompjuter. Thjesht për bërë një vizitë sepse ndjejnë ato lodhjen e syve në fund të ditës, atë shikimin e turbull dhe ju duket sikur kanë probleme në shikim.
Edhe kryesoria është që të përdorin syze, syze të cilat sigurojnë mbrojtje nga të gjitha dritat e dëmshme artificiale. Dritat që lëshon kompjuteri, tabletet. Edhe kryesoria është që të mos përdoren, sidomos në dark para se të bien për të fjetur, është shumë e rëndësishme që mos përdoren. Është një dëmtimi madh në bëm syrit, ne në dark të gjithë jemi të parët që rrim në krevat. Jo vetëm fonin, jo vetëm syrit, jo vetëm se brightness është maksimum dhe është errësirë komplet ambientit. Jo vetëm syrit. Po presim të flem. E bëjmë të gjithë, e bëj dhe unë ndonjëherë. Nuk jo vetëm syrit, dëmtojnë le të themi edhe ciklin gjumit. Sepse drita blu që lëshon në ekranin i telefonit dëmton nuk lejon që melatonina e cila na nevojitet për të siguruar një gjumë të rehatshëm të prodhohet në mënyrën e duhur dhe në sasinë e duhur kur ne bijem për të fjetur. Një këshill për personat që janë në timon natën, edhe që dritat e makinave që vijnë për shembull apo edhe të rrugëve, të cilat janë shumë të forta ndonjëherë u vrasin syt, por nuk pranojnë që të vendosin syze, se un personalisht jam shumë njerëz të tillë, që kanë probleme me syt, me dritat e makinave që janë duke ardhur dhe nuk vendosin syze. Nuk është se ka një këshill le të themi specifike, sepse ajo është një vizitë tek okulisti, kryesoria për të parë në rast se ke apo jo problem me shikimin, sepse gjithmonë ndonjëherë edhe kjo bezdisje që t'japin drita do të thotë që ose lotimi. Lotimi mund të kesh një problem me shikimin, lotimi, dhimbja e kokës, turbullimi i shikimit me raste, domethënë mund të jetë pikërisht shenjë që ke nevojë dhe ke probleme me shikimin. Pastaj ne jemi ata që nuk i pranojmë që kemi probleme. Pikërisht, nuk duan të vendosin arsyes se kjo është më keq. Ne përmendëm lentet estetike, vizuale me ngjyra, po lentet që ndihmojnë tek numri i shikimit. Me numër, po ka dhe lente me numër. Një të kujdes apo një të kujdes. Është i njëjti kujdes. Kështu që gjithmonë ne këshillojmë atë që është më e mirë mbajtja e syzeve se sa mbajtja e. Do të heqësh çdo ditë lentet që janë për patjetër. Numër për shikimin. Edhe ato. Apo lentet e tjera? Normal, qësoj domethënë sepse të njëjtin kujdes duhet kemi. Shumë huajtje, kështu që më mirë syze do. Më mirë syze, realisht më mirë, sepse është trupi huaj. Çdo trupi huaj asnjëherë nuk dihet se si reagon organizmi. Plus që ka shumë që nuk kanë kujdesin e duhur, sepse duhet gjithmonë të kesh kujdesin e duhur, nuk duhet bësh grimin dhe pastaj të vendosish lentet. Sepse rrezikon që të fusësh në sy atë. Po, sepse janë ato grimcat e grimit që ti mund të kesh në pjesën e brendshme të syrit, të cilët kur ti vendos lentet në këtë mënyrë, grumbullojnë dhe i merr me vete dhe shkaktojnë atë ndjesinë e problemi dhe rëndësishme është që në momentin që ti ndjen atë paratin, diskomfortin që nuk je rahat, do ta heqësh direkt. S'ka provuar asnjëherë. Kam qenë gati dhe duket shumë e frikshme. Unë kam provuar se duhet vendos lentë. Altea ke harruar ndonjëherë lentën të drejtën? Ta rroj pa hiç. Jo, jo, ose se kam me frikë. Ke me frikë edhe ti? Po, po. Okej, ne u kënaqëm. Faleminderit. Sa shpejt ka ikur koha duke folur për syt. Faleminderit. Ju kalon gripi kur je transmetim drejt për drejt, shumë mirë. Faleminderit. Para nuk u ndje fare ashtu më fal. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Për problematika të tilla me patjetër e jani në trokit, trokisni edhe ju sepse kemi të tjera momente televizive. Kemi pjesën e dytë të quizit, kemi edhe sfidën në kuzhinë, do shohim se kush do të fitojë sot, mendoj se unë. Gjithsesi largohemi dhe kthehemi pas pak mos. Me lente do të shkosh apo pa lente? Pa lente jam. Me xhamë apo pa xhamë? Me xhamë. Rikthehemi pas pak, faleminderit.